Parandalimi rritjes së pagave të funksionarëve nga marsi pritet të bëhet me ndryshime ligjore. Grupi i deputetëve të LSDM-s të martë ndorzoi nismën në kuvend për ndryshim dhe plotësim të gjashtë ligjeve. Me procedurë të shpejtë pritet që të mërkurën në seancë plenare të votohet nevoja për këto ndryshime dhe nëse ka konsenzus mund të miratohen në po të njëjtën seancë. Kryetari i kuvendit Jovan Mitrevski pritet që këto propozime të shpërndahen nëpër komisionet AM. Ligji për deputetët, ligji i pagave dhe mëditjeve të tjera për të zgjedhurit, ligji për pagat e gjykatësve, ligji për pagat e prokurorëve publik, ligji për pagat e anëtarëve të Këshillit Gjyqësor, ligji për pagat e anëtarëve të Këshillit të Prokurorëve Publik. Deputeti LSDM-s Martin Kostovski tha se kërkohet ulja e koeficientit në mënyrë që pagat të mbetën të njëjta. Kjo nuk do të thotë se pagat e rritura në masën 78% nga marsi i kaluar do të ulën, Si pas Kostovskit, këto ligjë duhet të ndryshohen urgentisht për ndryshe rritja e pagave të zyrtareve të të arrivë në plus 15,3%. A i thasen nga partneri qeveris BDI mungoj vullneti për pengimin e rritjes e pagave të zyrtareve prelok në zakon zë izmenuajnë në zakon në zapërtenici. Propozimi për ndryshimin e ligjit të deputeteve në nëni 29, paragrafi 2, koeficienti i pagave të deputeteve është nga 3.04 deri në 3.92, kurse ishin 3.05 deri në 4.1. Jo rastësisht filloj nga deputet, sepse ne pa drejt jemi në kritikat e opinionit, bëhet fjalë për 120 deputet, kurse të gjithë funksionarët janë 1.060 ligji për pagat dhe mëditjet e tjera si për shembol presidenti, kryministri dhe krytari i kuvendit, koeficienti 4.50 ndryshon me 3.92. Kështu është bërë mos të ketë rritje drastike të pagave. Ndërkohë ndryshimet ligjore nuk përfshin të emruarit nga qeveria, bëtë fjal për rrëth 200 drejtor të cilat nga marsi do t'i gëzojnë në së pagave. Me që gjukata kushtetuese shfuqizoi bazën fikse për pagën e funksionarve, Zgjidja vetë me ligjore është të intervenohet në gjasht ligje, që do të pëngojnë rritjen e mëtejme të pagave të 1.060 funksionarve. Krerët e shtetit, deputetet, ministrat e zëvendës ministrat, gjykatsit, prokurorët, drejtorët, zëvendës drejtorët dhe kryetaret e komunave, dhe gjithë personat tjer të tjerë të përzgjedur dhe të emruar, po të mos miratohen këtë ndryshime ligjore, do të marrin rritje varsisht koeficientit nga 300 deri në 500 euro më shumë në muaj duke u bazuar me harmonizimin e pagës minimale e cila pritet të rritet për rrëth 10% në nivel vendi.